Të gjithë e dim beqar me vlanin çudit me postimin e fundit dhe njofton lidhjen e re. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. I gjithë publiku është njohur me historinë dhe jetën private të Mevlan Shabës, i cili u prezantua për herë të parë sezonin e kaluar të Përputhen, ku nuk arriti dot të gjente dashurinë. I riu nga Kavaja e tentoi sërish këtë sezon që lam pas, por sërish pa sukses. E megjithatë, në një postim të fundit në Instagram, Mevlani i ka habitur të gjithë pasi shfaqet i kapur për dore me një vajzë duke parë pozicionin e dorës dhe mesazhin në krahun e Mevlanit. Kur mos i humb shpresat, më shumë gjas ajo është e dashura e tij. Pas zbuluar identitetin e vajzës, si duket Mevlani ka gjetur në fund dashurinë dhe i urojmë lumturi. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.